Në Split ditë më parë, u mbajt tubimi i këshillit të ndërkombëtar për udhënjën ku si përfaqësues të malit të zi, në këtë organizaci antar të këtij këshilli u zgjodhën edhe Ulqinaka Gjavdet Sakulli dhe Fatmir Sadiku. Faleminderues së pari që keni ardhur. Keni ndiftu interesime na përkrah këtë degën primare të Ulqinit me sheku që ka qenë. Unë jam i ftumun me qenë këndë antar të këshillin ndërkombëtar. Si individ, si prodhus i vojit Malzi, i cili këm pas mas deprit merita për vitin e kalumën, kam marrë dy diploma, dy medalje arit në Tivar dhe në Novi Sad, kam marrë diplome në Kroaci, gjithë më bat fjale për këtë varitetin autohton tonin, edhe si prodhus i miftu mund me qenë nga djallë. Se ta tjerë, dikosh është i ftu mund ka qenë edhe për Tivarit, për i grupës organoleptikve, Qazi Malkoj, stiret, edhe Cakulli si shëqat, profesor si shëqat. Edhe, kështu, një përvoj e re shumë pozitive për ne. Dhe tëtë, paka shumë dje që në mbarë botën ka udhënjë, me gjitha të janë ato vendet specifike, si që është Italia, pasta Ispania. Gjithë në zëvë. Dhe gjithësësi që ky këshim duke që i ka qendrën apo Selin në Madrid, apo ja? Po, në Madrid ka Selin edhe në takimin tjetër në Madrid. Ky pari për ne, pari ka qenë në Spletishma, në Kroaci, ka qenë një mikë pritje bukur dhe një përvojë re për ne shumë mirë. Me siguri që aty ka pasë edhe ulështarë të shumët, por prapa shumë ju përzgjollët? Po, thash parë, unë jemi përzgjollëm si prodhus, nëmër një për i Malit Zi, në këshillin ndërkombëtar kanë qenë përfaqësues për 50 shtete, për Mesdheut, për Amerikës Jugore, për Argentinës, për Shtetet Bashkuara të Amerikës, për Australisë, si shtete ku thithën shumë vojnë e ullirit, se aty nepen mjetet për ndërkombëtarëve për animimin e vojtë ullinit që mushtin konsumim më përdor një jetë përdishme, se shumë pak përdoret. Edhe ka arsye shumë ndryshim se vojtë ullirit se nuk është vetëm konsumim për ushqim, por është preventiva numër një për sundjet kancerogene. A çfarë ne kuptojmë si antar i këshillit ndërkombëtar për ullinj? Pra do të merrni pjesë vazhdimisht në për ndonjë lloj farë seminarësh apo ndonjë farë lloj? Ja, tu mas tepër bën debata të ndryshme me problematikat të cilat ballafaqohen prodhuesve vojit. Prodhuesve vojit apo prodhuesve ullinjve tavolinë që janë për hak. Kësa herë ishte tema se keq përdoret në botë, në tregun botënor, termi ekstravergjër me shije e aromatizum e vajet e rikë për limonit, për rozmarinit, për lavandës. Shto shumica shteteve ishin kundër, shumica e prodhuzat majhë ishin kundër ti termit, në më tanë mund gjithë kja tiket në shishe, se në momentin një pik vojt e terik që i qitet vojt u lirit, e hum cilësin e vetë, nuk ish ma ekstra vërgjër, mund ceket vaj u lirit me vaj e terik të limonit ose rozmarinit, më shije partagalit e ndryshem, ama ekstra vërgjër e nuk ish ma, në atë moment e hum pate. Edhe tu bante beteja, se ish beteja e ty në të majhë me prodhuzat majhë, si Italia për shemë, se vetëm Italia për krak të pej shteteve të nëzdevut. Kështë tjerë tani ishin të kundër, që kam pëlqene edhe mu. Në aty, për momentin, si jena kërket si prodhus, vëtën se fatkesisht në tunel qenë se kena në Malzi, një shisha ala në trek, në më thanë, në nuk jena me deklarat e kësa vërgjë ala, jena shumë pak vetë në gishtë, më jetë tonë. Në që hape që farë du të bëtë për të bërë këj avancim edhe në trek? Mi bëj një pytje shumë të bukur. Tu e lypim e amnimin e ju i si televizion lypim e menat për krahje, se ish një interesim shumë i madhë. Shumë i madhë edhe për herët parë edhe Ministria Bujqësisë ka në për krahje të maja. Janë grantet në ryshim, dhe më thanë derin 50% ku i napin subvencione për zhvillimin e revitalizimin u lishtës. Si mjetë, fatkesish nuk ka shku kaluje për cilën në përmes media. Ka na 5 euro për kërstitu në linit. Për Ulqinit zi, e kënë qenë një dhe vetë që kënë lypë atë kërkesë. E ishë kërstitu lishtë e madhe në përëqenë. Gjënë mos mi përdore ata mjetë. Edhe të është për prodhus, ose për të si ka një vajtë në disponim. Parën si a ka mulli, a s'ka mulli. Që ka vojnë e vetë në disponim. Ose që ka pa me standarde. Në kënë qenë deri me mesin
e muajit kalumën, ka qenë të nderi hapun, u shkadash me nap kërkesë, ka nap gjysin e mjetër i ka në këthuj mrapa, Ministria Kujësis, për inoxa, që ishë një pik kushta për konservimi nevojit për marrit cilsin. Kushti fundit ishë konservimi, nuk mund marrë marrë në për damigjana, në për plastika, setër, në hup me jeren cilsin. Edhe për ta rjetë atë që buen në tokë për mbledhoni që ishë shkalla e parë ke problemi vojtë, ma kanë të mbledhoni ullinit, abeceda komplet, ta, si i thonjë, sorcetriqe, ta shkunset elektrike që janë për ullinit, edhe për ta kajnë napë, unë zdi sa kajnë qenë për ullinit, besi që shumë janë përreqit, janë të shtoj interesimet maja, për së të shë janë grantat si nepen edhe për kush dhe mu registru si organik, na kene i privilej shumë të madhe, në tanë këtë fatpisin që i kënë shlu ullishtën pasdore, fati ishtë që nuk ishtë prish me pesticida, e me shtu dhe më thanë, atë gjë mundën e mi shvezu, edhe shtu në njërë kolektive mu pareqit se tanë në to a kënë organike, që se shkom për jasaj që kushti elementar për me qenë organik ishtë mos me pas autostrada afer, mos me pas industria afer, edhe mos me përdor pesticida, tanë të kushte ne i plëcom. Vetëm do të thonë me hyrën ata rrjete, do të thonë ata më pareqit, janë organizata jo qeveritare tupi Danimarkën, se që napin 50% granta, çdo investim që ja bën lidhje me. Janë shumë e kanë lënë mas dorë. Dhe për fond, zotri Sadiku, pak a shumë ju e cekë që voj u lirit nuk njëhet fort edhe në tregun e jashtëm. Në përgjithsi, ju si prodhues, e cekët ma herët që jeni pak, nuk është një numër i konsideru shumë i malë. Bëni prodhimi nevojë, gjithashtu bëni dhe shqitjën e fidanave në regullë. Por, sa janë supermarketet apo dyqanët tona të pajisura orë me vaj të lirit pikrish nga uqini? Kure dim që keni edhe një ambalajë cilë tashme mund të mbuloj edhe një trek sa do pak të vogët? Shkurt, as pak. Arsyja pse, se s'kena fitu, s'fiton deklaracija, nuk i kena plëcu kushtet, që shke filimi përdhimit. Pa thamë, jena pak une, sasi si kam une, kam blerset e mi, nuk mund në arrit në supermarkete, se s'kam sasi. Se zakonisht ku mërejnë për supermarkete, vesh me pas minimumin, pa evem 10 ton, 20 ton, mi funizu në batë kontrata për një vjetë, dy. Supermarkete së mund. Unë shka mund në arrit me sasi temesh një ton e gjysë, maksimum 2 mu batë dhe vetë bashkë. S'ka. Unë me këtë sasi që ka kam, dhe ma kam bat fjallat gjithmonë për extra virgin, për uji që respektume dhe periudat vjelunit e për punimi, konservimi tanë. Unë e kam qiton. Problemi ishë ke masa që lëbet më kultivu. Me nëru me metodin e në ledhën i të linë, nësë më ledhë ma për to, ke janë shumë gjanë ato, pasaj për punimi, kohën e dur, ka shumë shkaqe, shumë ishë sensitive, ke punë, ishë një sinxhirë, një halkë me dështu të dështenë të tanë puna. Me gjithë që problemi kryesor ka qenë deri para 4 vite, pas 5 viteve, ka qenë s'kena pas centrifugën, se presa si presë, njërë për punimit vojt, ka dështu fare nuk përdore të kërket ma. Më nguri si gurë, si blurë, s'pa mundet, ja si e kena na, par të është si kënë dalë normat e emulumën me si zile pijame e bama, dhe më thanë zda kontakt aerit. Armiku maj matë i vojt ishë aeri, pastaj drita, pastaj temperatura. Dhe më thanë, ishte një detalj shumë interesant në vjeloni, po ndeshme në arrit cilësi në vojt, dhe më thanë, deri me 10 novembar i bje ishë funi, ku vullini banë faj, dhe më thanë në arrit cilësi në vojt. Për 20 oktomë dhe 10 novembar. Në atë periut, ishte një detalj që jasun së sakon dita rësër për qëllë bëjegë literaturën, qovë se ishte temperatura 20 gradë, mërënda 4 orëve që ishë mbi apullini, lëbet me shku mu përpunu. Për ndryshë veç fillan e procesi kemik, mu djek në vejt, dhe me marë përqinin e aciditetit. Janë shumë gjana, në nuk kena, mas bëhet fjalla për masë, për një masë të madhe, nuk kena të zumë këtë gja akoma. Edhe për regjistrimin organike, janë sfidat maja që nga presin e si ullishtarë. A kuptem, se ishë një ardhme, nuk mundëm i muhu se nuk ishë kesh një ardhme ullishtarija, përgjësi për ullqin, ka qenë se Hromi, mi dhe thamë parë, ka qenë kryetari i International Olive Council, Jean-Louis Bayol, ka ardhme në mujnë shkurt, ka qenë vizitë Malëzi, edhe në mjetë anë ka qenë to, ka pravu vojnë, së këmë qefë mi zmadhu parë, ishë fascinu,
bat fjale gjithmonë për këtë tjesh, kokrës tjesh ilë parë. Ish fascinu me ullisht ulqinit, se ullisht ka gjitha këtë botë, me titaran ka gjitha këtë ullisht, për ish fascinu ku ka pa ullinjt e vjetështu, ullinjt shekuar. Se ka imperë gjitha këtë, eksisten në për plantajët tjera, eksisten një ose dytë vjetër, për ka që ullinjt shtu vjetër me pasi, me një rëpin shtu si e kena na. Janë fascinu, për tash kam e të kena, si njerës e nuk ullisht, nuk e bërë ullisht, pa njerës të tjera. Atër të të puna juj që... Pa, edhe ju me në animusi media, pak me në ngrit këtë punë me në... Atëherë, unë një falendroj që para shumë bët këtë bisedë me ne dhe shpresoj që në të ardhmen, pse jo, në një të ardhmen shumë të afër që bëj u lirit ekstra... Ekstra vëgjër. Po, jetë edhe në për diqanët jashtë malit si dhe në për mes dhe pse jo. Inshallah, edhe në shpresoj. Mune një gjakë kam fitu një siguri, dhe më thonë një... E ishte kuda si shkom. Madhën pjesë. Bëjtë fjallë për gjithë mund për këtë varitetin tonë, ja për varitete të shpiku në ty në të huja që janë të mjëllë në të shkena, që nuk janë të spërvu më në, se nuk da më thanë se një, pa edhe një leqino, ose një frantoj, një varitet për Italis, e në për njajtën si vojtë si në Itali e to, daluat në Itali, shemë në zonën e Puljes, ishë mjëllë frantoj e në verit Italis, ka na vojnë ma cilësor se tuk piket ka buru. Bëhet fjallë, po thëmë gjithëmë këtë këtë varitet jonë. Unë kam fitu një besim, ku dhe që shkët, që ose ishte banë në mërë për të kërë, nuk ka shansë pas marrë me në qëvenë. Pas taj trendat ke voj i vendosin të produsit të mdhejnë, nuk mundë e rëna. Me gjithë atë, nuk kena mundë në qmu, kena një gja një pasionit madhe, vetëm ishë faktorje në na. Përveç kësaj, në fund, zotri Sadi kushton se antarët e këtij këshilli do të jenë deri në fund të vitit 2015.